14 zyrtarët policorë të dyshuar për rishfet e keqpërdorim të detyrës zyrtare gjendën në masën e arrestit shtëpiak deri më 14 qershor. Ata pombahen në mbikëqyrje të vazhdueshme nga policia. Gati 2 muaj pas operacionit gjatë të cilit u arrestuan edhe zyrtar të tjerë policor, në dy pikat kufitare qaf Prosh e qaf Morin, mbrojtja thot mos ketë vendem nga prokuroria për zgjerim të hetimeve. Dhe njëti ka kontrolat vazhdueshme nga ona zyrtarve policor të stacionit policor në Pej. Dhe njëti është duke respektuar masën, nuk ka bërë ndonjë shkelje të masës, sepse njëti është njoftuar paraprakisht nga ona e mbrojtjes në rast nëse shkelet masa. Megjithatë, mbrojtja nuk është pajtuar me masën e arrestit shtëpiak dhe ka parashtruar ankesë në gjykatën e apelit. Koma nuk e kemi marrë vendimin e gjykatës së apelit. Pasi ta pranojmë vendimin e gjykatës së apelit, do ta shqyrtojmë mundësinë për të ndërmarrë hapat e mëtutjeshëm ligjor. 6 të dyshuar për këtë rast tash gjendën në liri, ndërsa 5 të tjerë janë liruar sipas gjykatës themelore të Prishtinës me dorëzani. Prokuroria nuk i ka kthyer përgjigje televizionit nëse ka zgjerim të hetimeve në këtë rast. Zyrtarët policor dyshohet se marrën rishfet shumë aparash për të lejuar edhe kalimin e substancave narkotike. Ata u arrestuan në vendin e tyre të punës në pikat kufitare qaf Prush e qaf Mori në mars të këtij viti. Hetimet në këtë rast, ku janë të përfshirë gjithsej 68 persona, sipas prokurorisë, kanë filluar vitin e kaluar.